U thejsi i Koreës së Veriut Kim Jong-un mund të ftojë në Rusi për një samit me presidentin Vladimir Putin. Uthimi i mundshëm do të nënvizonte thellimin e bashkëpunimit pasi dy liderët e izoluar janë të bllokuar në konfrontime të veçanta me Washingtonin. Zyrtarët amerikan thanë gjithashtu se Rusia po kërkon të blejë municion nga Korea e Veriut për të rimbushur rezervat e shtëruara nga lufta e saj në Ukrainë. Në këmbim, thanë ekspertët, Korea e Veriut ka të ngjarë të dëshirojë dërgesa ushqimore dhe energjie dhe transferime të teknologjive të sofistikuara të armëve. Një takim me Putinin do të ishte samiti i parë i Kimit, me një udhëheqës të huaj që kur Korea e Veriut mbylli kufit e saj në janar 2020. Ata u takuan për herë të parë në prill 2019, dy muaj pasi diplomacia bërthamore e Kimit me presidentin atëhershëm të SBA-s Donald Trump u shem. Por çfarë do të thotë një takim i mundshëm i Kim Putin? Çfarë kërkon Rusia nga Korea e Veriut? Që nga viti i kaluar, zyrtarët amerikan kanë dyshuar se Korea e Veriut po i siguron Rusisë prehë artilerie, raketa dhe municione të tjera, shumë prej të cilave me gjas janë kopje të municioneve të epokës sovjetike. Ministri rus i mbrojtjes Sergei Shoigu udhtoi në Penian në Korrigdik dhe i kërkoi Kimit të dërgonte më shumë municion në Rusi, sipas zyrtarëve amerikan. Rusia ka nevojë urgjente për furnizime lufte. Nëse jo, si mund të vijë ministri i mbrojtjes i një vendi të fuqishëm në luftë në një vend të vogël si Korea e Veriut? Tha Kim Tae-woo, ish kreu Institutit Korean të Seulit për Bashkimin Kombëtar. Ai shtoi se Shoigu ishte ministri i parë rus i mbrojtjes që vizitoi Korenë e Veriut që nga shpërbërja e Bashkimit Sovjetik në vitin 91. Pavel Felkenhauer, një analist i mbrojtjes dhe ushtarakëve, tha se Korea e Veriut është në një pozicion ideal për t'i dhënë Rusisë armë. Blerja e municioneve nga Korea e Veriut do të ishte një shkelje rezolutave të OKB-s, të cilat u mbështetën nga Rusia, që ndalojnë të gjithë tregtimin e armëve me vendin e izoluar. Por tani që përballet me sanksione ndërkombëtare dhe kontrollet të eksporteve për luftën e saj në Ukrainë, Rusia ka kërkuar armë nga vende të tjera të sanksionuara, si Korea e Veriut dhe Irani. Çfarë kërkon Kim Jong-un në këmbim? Prioritetet e Kim do të jenë dërgesat e ndihmës, prestigji dhe teknologjia ushtarake, thanë ekspertët. Do të ishte një marrëveshje fitim-fitim për të dy, pasi Putini është në qoshe për inventarin e tij të armatosur të raskapitur, ndërsa Kim përballet me presionin nga bashkëpunimi trepalësh, Kore e Jugut, SBA, Japoni. Nevojat e tyre përputhen në mënyrë të përkryer tani, shprehet Nam Sung-wook, një ish drejtori i Institutit për Strategjinë e Sigurisë Kombëtare. Mbylljet e kufive të epokës së pandemisë e kanë lënë Korenë e Veriut në vështirësi të rënda ekonomike, dhe Kim ka të ngjarë të kërkojë furnizime me ushqim dhe energji për të trajtuar mungesat. Bong Joon-shik, një studiues në Institutin e Universitetit Yonsei për studimet e Koreës së Veriut, tha se një marrëveshje ku Korea ofron armë në këmbim të ushqimit është e mundshme nëse takimi zhvillohet. Kim ka të ngjarë të trumbetojë gjithashtu zjerimin e marrëdhënieve me Moskën si një shenjë se eventi po ka përsen vitet e tij të izolimit. Udhëheqësit e Koreës së Veriut i kanë vlerësuar prej kohësh takimet ballë-përballë me liderët botror si shenja të rëndësisë ndërkombëtare dhe për qëllime propagandistike të brendshme. Hong Min, një analist në Institutin Kombëtar të Koreas, tha se Kim Jong-un ka të ngjarë të kërkojë gjithashtu teknologji ruse për të mbështetur planet e tij për të ndërtuar sisteme armësh të teknologjisë së lartë, si raketa të fuqishme me rreze të gjatë, armë balistike hipersonike, në ndecë me energji përthamore dhe satelit spionazhi. Është e paqartë nëse Rusia do të ishte e gatshme të sigurojë Koreës së Veriut teknologjitë avancuara që lidhen me armët përthamore, kjo pasi Rusia ka ruajtur gjithmonë fort teknologjitë e saj më të rëndësishme të armëve, më atje edhe nga partnerët kryesor si Kina. Sa mund të afrohen dy vendet? Është gjithashtu e paqartë se deri ku mund të shkojë bashkëpunimi ushtarak i Kim dhe Putin, por çdo shenjë ngroje së marrëdhënieve do të shqetësojë rivalët si SBA-ja dhe Korea e Jugut. Rusia kërkon të prish një kundërofensiv Ukrainas edhe të zgjas luftën, ndërsa Korea e Veriut po zgjat me një ritëm rekord testet raketore për të protestuar dhe lëvizjes së SBA për të përforcuar aleancat e saj ushtarake me Korenë e Jugut dhe Japoninë. Shoigu tha gazetarëve të ënën se Rusia dhe Korea e Veriut po mendojnë mundësinë e ushtrimeve ushtarake dypalshe. Më parë, Agjencia e Spionazhit të Koreës së Jugut u tha ligjvendësve se Shoigu duket se kishte propozuar një stërvitje trepalshe stërvitore që përfshinin Kinën. Sidoqoftë që të jetë, do të ishin stërvitje e para të përbashkëta ushtarake të Veriut me një vend të huaj që nga fundi i luftës koreane 1950-1953, vendi ka shmangur stërvitjen me një ushtri të huaj në përputhje me filozofinë e tij zyrtare Juche ose mbështetjen tek vetja. Tani për tani, duket se marrëdhëniet midis Moskës dhe Penianit po lulëzojnë. Të dyja palët kanë gjëra për t'i ofruar njëri tjetrit dhe të dyja palët janë nën presioni dhe sanksionet perëndimore, kështu që ata duket se janë aleatë natyrshëm, për shtat i pamfleti marr nga Al Jazeera. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.